Njihuni me shqiptarin hero që shpëtoi nga vdekja një gjerman. Të mërkurën e javës së kaluar, Gani Hasani nga Likoshani I Drenasi që jeton në Gjermani, s'do të harroj kur, më 10 prill, ai shpëtoi nga vdekja një 28 vjeçar gjerman, vetura e të cilit kishte marrë flak pasi ishte aksidentuar në një qytet të Gjermanisë. Me kamionin që po barte pija, Hasani ka bllokuar autostradën për t'i dalë në ndihmë të aksidentuarit. Më pas, ati ju bashkua dhe një gjerman dhe një tjetër shqiptar nga Kosova. I aksidentuari ka vdekur, por gjermanët po vlerësojnë Hasanin si hero për gjestin e bërë. Ty mi dilte, pash që njeriu ishte brenda dhe mu donte televizja shpejt për ta ndihmuar. I kemi thyer xhamat e makinës, por ka qenë I bllokuar, I shtypur. Ka pasur skena të tmerrshme, ka treguar Hasani. Veprimi 56 vjeçarit ka pushtuar ballinat e mediave gjermane duke vlerësuar guximin për të ofruar ndihmën e tij. Falënderues ndaj tij thonë se shprehen dhe banorët e qytetit ku ai jeton. Hasani tregon se është propozuar të jetë pjesë e listës së medaljeve që kryetari Bayernit ndan çdo fundvit për njerëzit me kontributë të veçantë. Ai ka emigruar në Gjermani në vitet 90 dhe për 23 vjet punon si shofer kamioni.